Që nga viti 2010 deri në vitin 2019, në Kosovë në aksidente trafiku kanë humbur jetën 1317 persona, ndërsa mbi 536.000 persona kanë pësuar lëndime. Këto të dhëna u prezentua në raportin Dekada e Sigurisë 2010-2019. Ministri i Infrastrukturës Arban Abrashi tha se do të bëjnë identifikimin e rrugëve më të rrezikshme dhe pikave të zeza në trafikun rrugor. Se janë shkaktuar dëme të mëdha ekonomike dhe dhimbje të pallogarishme për të afërmit dhe viktime. Shpejt do të bëjmë rishikimin e strategjisë rrugore 2016-2020 apo draftimin e strategjisë së re sepse strategjia re aktuale ka një plan veprimi të skaduar. Ministri Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike Agim Veliu tha se ngritja e sigurisë në rrugë është avancuar nga viti në vit, por që vazhdimisht duhet të shtohet kujdesi institucional. Siguria në rrugë ende kërkon vëmendje e shtuar të institucioneve tona relevante. Për shembull, gjendja e sigurisë rrugore për periudhën janar-dhjetor 2018-2019, edhe pse ka pasur përmirësime, megjithatë në disa elemente ka pasur edhe ngritje të shifrave. Vrehet se numri i përgjithshëm i aksidenteve në këtë periudhë kohore ka shënuar ngritje për 2.9%, prej të cilit numër i aksidenteve me dëme materiale po ashtu ka shënuar ngritje për 5.6%, ndërsa numri i aksidenteve me lëndime ka shënuar një rënje për fatmir prej 1.2%, duke e lënë në nivel të njëjtë numrin e aksidenteve me fatalitet. Drejtori përgjithshëm i policisë së Kosovës, Rashid Qalaj, tha se me qëllim të rritjes së efikasitetit, policia në planin zhvillimor 2016-2020, sigurinë rrugore ka rënditur si objektivi numër 1. I kundërvojtjeve të shqiptura që janë para por pikë negative, në total pra për vitin 2018-2019 është 32.962, ndalimi të drejtuarit të mjetit me rëpim motorik janë 13.804, dhe normalisht që kemi pas edhe disa kundërshtime, në qënë se qëtëtarët kanë të drejta në kërësat të kundërshtojnë, gjatë saj periode kohore i kemi shqyrtuar 4.423 kundërshtime të qëtëtarëve që e kemi në gjendë në trafik, edhe përse shumë më mirë se në kaluem, por nëse i krahësojmë aksidentet fatale në trafik dhe numërin e vrasjeve që i kemi në nivel vendi, për një vetë, atër mund të themi se raporti është 5.001, pa 5 aksidente fatale në raport me një vrasje në vendin tonë. Fejzullah Mustafa nga Departamenti i Këshillit Koordinues për Sigurinë në Rrugë tha se viti 2012 ka qenë viti me rrezikshmërinë më të lartë. Në raportin e dekadës në aksidentet përgjithshme kemi shihet qartë, domethënë se kemi një zvoglim të aksidenteve të përgjithshme diku rreth 21.11% krahasuar me vitet prej vitit 2010 deri në vitin 2019, ku viti më i rrezikshëm dhe më i keq ka qenë viti 2012 me 19.754 aksidente, kurse viti më i mirë ka qenë viti 2018 me 15.741 aksidente. Sa i përket aksidentit përgjithshme me lëndime, këtu kemi një rritje të vogël, mendoj që për arsye të vendisimit të qytetarëve, viti 2012 ka qenë një vit jashtëzakonisht i rrezikshëm sa i përket aksidenteve, sepse në vitin 2012 ka filluar importi i automjeteve. Sipas të dhënave të policisë së Kosovës që nga janari deri në qershor të këtij viti, ka rënje të aksidenteve të trafikut në vend.